Përfshirja në rrjetin e trafikut të drogës në Spanjë është pista kryesore ku policia Vlorës ka përqendruar punën për zbardhjen e vrasjes së Andrea Billës. 36-vjeçari që njihet ndryshe dhe me emrin Agim Meli, i cili u ekzekutua mbrëmjen e sëmërkurës pranë shtëpisë së tij në Vlorë, rezulton person pa precedent penal në Shqipëri. Ai jetonte në Spanjë prej vitesh, teksa burime informacioni jo zyrtare pranë policisë së Vlorës bëjnë me dije për Report TV, se ka dyshime të forta që ai atje ishte i përfshirë në trafikun e drogës. Policia ka shoqëruar 9 persona lidhur me këtë ngjarje, teksa shumica atyre në cilësinë e dëshmitarit. 36-vjeçari Andrea Billa kishte ardhur në Shqipëri për festat e fundvitit, ndërsa rezulton se udhëtimet e tij mes Shqipërisë dhe Spanjës ishin të shumta. Policia Vlorës ka kërkuar ndihmën e homologëve spanjoll për të hedhur më shumë dritë për këtë ngjarje. Andrea Billa u ekzekutua në lagjin Rilindja, teksa u qëllua 4 herë me pistolet. Ndërkohë mister mbeten autorët e këtij krimi.